Vetëm dy pikë u deshtën futbollistëve të Gostivalit që të mozinin vendin e fundit në tabelë në ligën e dytë futbollistike të Maqedonisë. Pas fitores kundër skuadrës së Vllazërimit nga Korçova me rezultat 2-1, Gostivali shpëtoi pozitën së fundit. Pjesa e parë u kontrollua totalisht nga ata, por arritën vetëm një herë të shënojnë me vetëm një gol. Edhe përfundoi 45 minutë që i parë, realizuesi të cilit ishte Betim Miftari. Mysafirët rimorën vetëm në pjesën e dytë dhe kështu në minutën e 88 përmes briljancës arritën të barazojnë rezultatin. Në minutën e dytë, nga 6 minuta të shtesë që dha gjyqtari kryesor, Altin Loga ishte shënues i golit fitues për Gostivarin. Ky rezultat nuk ishte i pranueshëm për mysafirët, për çka edhe eskaloi situata në stadiumin e qytetit në Gostivar. Trajneri Gostivarit në fund të ndeshjes theksoi se është i kënaqur nga rezultati dhe nga loja e futbollistëve të tij. Ne arritëm një fitore shumë të rëndësishme për ekipin ton. Futbollistët ton e hapën lojën me një loj ofanzive, me shumë raste të krijuara. Ndoshta duheshte fitoria të sigurohet qysh në pjesën e parë, ku ne patëm disa raste për shënuar, mirë po arritëm të shënojmë vetëm një rast. Pjesa e dytë, njëjtë filloi ashtu, mirë po siç e dini, rregulla e pashkruar në futboll, nëse nuk shënon, mund të pësojsh ose të pranojsh gol. Edhe kjo na ndodhi për neve, për fat keq, siç e pat në minutën 85, ku arritën mysafirët të barazojnë rezultatin, edhe pse nuk kishin raste për ta barazuar, mirë po erdi dënimi edhe në atë moment, siç ishi edhe dëshmitar, ku nga ana e bankinës mysafirëve, nga futbollistët e tyre, stafi teknik filluan provokime ndaj bankinës tonë, ndaj futbollistëve tonë, ku ju bashkangjiten edhe publiku mysafir, për fat keq, të cilët në Gostivar ishin të mirëpritur mjaft, mirë po krejt ajo ishte organizuar nga ana e tyre që ta provokojnë ekipin tonë, mirë po futbollistët tonë ju urrej për atë karakter që të reagojnë në aspektin psikologjik. Nuk ndikoi te ajo, ata vazhduan lojën e tyre të sulmojnë dhe nuk u dorëzuan dhe prandaj erdhi goli fitores, ku në minutën e shtesë të ndeshjes ekipi jon arriti golin e avantazhit dhe me plot merit ja arkëtoi 3 pikët, të cilët janë mjaft vlefshëm për ne për luftën për mbijetesë. Me këtë fitore Gostivari bëri hap drejt daljes nga zona e rrezikut, kurse Vllazërimi me humbjen nga pozita e dytë ranë të tretën. Në gjirën e ardhshme Gostivari do të jetë mysafiri Makedonia Gjoqe Petrov, skuadra e cila mban pozitën e 5 në ligën e dytë futbollistike të Maqedonisë.